Yo, përshëndetje shipë dhe mirë se erdhët tani video e re për gaming. Mirë se erdhët shipë tani loj horror me rusën. Nuk muj me thonë që onë shumë horror, mirë po pak e përzime horror edhe lezet. Kështu që shipë jena me rusën, nuk e di ku është ajo. Ku ke shku, që? Ku jem ai? Që shipë rusa? E ka vesh këtë karakterin apet, këthau për mas. Mas këse kështu si karkales, që? Edhe... është një loj shqipe me na jena të një anije e mollë. Jena të anije shqipe uj, shikane, qyre deti shqipe, sa i bukur. Qyre anija shqipe, anija e Titanicut. Edhe është not. E që shumë akte. Nuk e di pëse po kesh kja. Qëta shqipe këtë shqiptar që tu ka ni. Edhe alojën të inte une, nuk e di shqipe. Sun mëj, sun po mëj mjek. Nuk e di shqipe, këtë qëta shqiptar. Edhe, po kanë qef nështë ta me dollë video. Hi! Ti thamë hi, shipe. Hi all. Po shëndetje krejtve. Kena me i shipe me rusën për 2 persona. Edhe, ajde rusë, ma shpejt, ajde ma shpejt, krina. Ma shpejt, ma shpejt. Ma shpejt se që përbas e kia djallin. O, mësi, mësi, dil, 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 se kjo djalli e ka prejk. Vesh pak se pos nga rrug po duka me e prejk. Oke, ajde një rrus ti e para, një ti e para unë mas të jo. O, qëra ta. Ec, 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 prekje, prekje, bravo. O, sa mu vjen keq për këta tjerit. Oke, on shqipe të më thonë për 2 persona. Shtu që... Ko mu kuan mirë, një loj besej e mirë shqipe, ma anije, me Titanic. O, what? I, më qëm kej? O, no ta parë. The dead, the dead fishes. Welcome to your first night of the VIP cruises. This cruise is for 4 days. I need you to keep guard at night. Apo kupton çka po thot? To get started, I need you to turn on all cameras. Po thot nëna tania, ti po thot ki 4 net me net tania këtu. Vesh pak. Duhet mi nal kamerat. Far kamera? Turn on the cameras. Aha, për e ke? Nala. Qaja? Turn on the cameras. Vesh pak, a fo po që kjo dirë? A? E qësh më shku të qaja kamera tjetër? Po që kru në të? Asë më kitu të të shumë pak. Qka? Qka më së kusë të këmë tëtë? Që ma kështë që ta, të bje. Vujt mu shëldera. Dhe me thonë shipe na kena të kja anija me nejt. Kena kinë se me lundru në për det, mbi det. Qyre që shko kamere këto? Që këto me bazen, a përshe? Ku je, moj? Ku je? Po ti po s'ke dal jashtë, oj rrës. Jo, mërë për shtu ke një kamerë. A po i në më lasë, po bojnë ka. Po bojnë. A jetë po që atjeti shka? Qire për qa banë. Qka mëjë? Qa për mëjë ka për një marë. Mamë? A mu ishme kësi për që të oj rrës? Po bank, mos ma hemi qatë shpëp. Okej, shta imo. Oh my god. Ish bank. Që moj edhe këtu u desh me iti. Edhe një kamerë atë që tu më do këtë. Jo. Edhe një kamerë rëzë duhet me e nalë në dikun. Po ku është? Ka qëshjen të bon këta zëjt e oqaunën qipe që fluturajnë ata. Qa qa pesha pesha. Si danë më sajti ti që vesh une pe... Qa del këtu më rafëm? Po tash nujt di shka, del pi ujt tash... Great, I need you to check the cameras now. Tash, tash po thot që ka shyri kamerat. Valla be shipe mi u kalzu shumë e du detin. Amo me një fjallë shipe edhe dyqysh deti më vjen shumë i frikshëm. Se deti shipe shikane këtë terë është. Edhe qka s'munet me dal pi ujt shipe, veç që një zët e di. A ki frik nga ujti, nga u qonë eros? Ju. Amo përshamu... Amo nga, mu kon... Në jam sirenë. Jo, po që përshamu ti je nuj, në qanë. Edhe kur të këshyri shte posht ujtë.
ku që zi, terë, as tu të shë? Ja. Po pala me në me torë na i... Ku shke të bërtit, mërë? A, e një të të bërtit dikush? Po. Pi që tu erë zoni, pi që tu jashtë, qërë? What was that? Sounded like it from the back. Qa kja e zonë, duke të tha ka orët piknej. Po ku je ti te? Go to the back door of the ship and investigate. Vesh pak, a i këshyre ti kamerat ta? Po, vizitant të gjithë. Po, thët, ajde mbropa vendit me shku me këshyre ati se qka kje që kjo zonë. Ajde. Një zoj njerët, të bërtit. Po, e niva, niva dhe une, si të bërtit, si... Aha, mo, qka del? Ajde, rus ti e para. Shka qërë? Qërë shqipe rus, atash ka morë zemër. O, në po s'ka gjyët peshkun. Në ka gjyët peshkun. A jenë të të fshit komë ty? O, që o bëgë. Jenë të në fshit komë ty shqipe kështë? O, my god. Am, ndosht të shka koj peshkut. Ue, dead fish. Që më mëre? Që o bëgë? Qysh ka mujt peshku me orë këto nalt, po thët? Qyre peshkin? Qysh ka mujt peshku me orë këto nalt? Gotët të security room and reportit. Maje, maje peshku në ojnë asonte, maje. Gotët të security. Me shku të dhoma e kamerave, shipe edhe me e raportu të bose. Unë i zoi, unë. Po me qënë tërqeta. A din qënë kjo zonë, Eros? Kjo zonë jo është i anijës që e bënë kinëse... Do të me thyrë në telefon. Që i vogët? Heck no, that's illegal on these jurisdictions. Më s'kesh mëj? Që i vogët? A që që kap që të në komod, që dhe? Just put it in the freezer and call it a day. A, me shti... Në friz? Në friz. Ku? A, që të në shfrizi, shtu pështinje? Që përshkun që të? Po thot, vendëse këtë pishku në ngurëdhër të duboki, apo të frizi. Që të përshkun, që të? Radar përshkun dhe? Që të të kikru që? Sikur radar, a? Mos e marra apeta drunin e ta hi. A jetu e po ti qëtë peshku në dorë, qka i ki? U, të unë e kam. Qështu jeti? Qa qa kosh? A ti bëllu njëm peshk. A mo, si këm trupi peshk. Nesti. Nesti. A imo dhe hobi të kam. A ke po e peshku qëfarir i vjen? Bleh. A mu, kështu është i mirë, kështu është i mirë, kështu është i mirë me ongër? Së të ongëra peshkë. Shka po thëtë të dhoma e sigurimit edhe këshyre kamerën. Së të ke ongër peshkë? Po, vëllë. A ke këshyre mës pët lëviz në për parkë? Ja. Se peshku, kur të hahet, pas taj mundet me jarë shpirti, apet, në barkë, ku të ka ujë. A i gare. Keshtu të besuam, beson? Jo. A, prit, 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 prit. Që, Jack. Jack, po, amo, veç pak? Hey, wait. Hey, wait, why is there so much puddles out there now? Se po thot, ta është ka shumë Jack, po thot, s'ka pos ma jërët, që kaq. I should mop the top, me shku me e fshin, po thot. Mere fshin, se nështë pun për grok, ja. Fshisa, ku e fshisa? Qa, të shkru në atje, që ku është pik qëdici, ja. A, që a kësha pos shëf mullo. Unë se dijo vëllo që është pse me pas uj në një pishin të konë se e ki detin për jashta. Aden, s'po kuptoj. Qëre, Jack. A dhe që, o, plume. No. Si e normal. What? Që pështu pikop. A më të gjina plume. Knek, na, knek, na, knek. O, prej që edhe mu. Edhe mu, po dhe unë po t'u ka me marrë. Mop. O, po më shosin komët. Po që të përja është ta pëfshet, nuk i ti përshka. E ka në li me vaj. Jo, po na është ta shkaku i peshjeve. Shumë qitë, mërë qitë.
That was nasty. Whose blood was that? I kuj gjaku kon kuj po thot. I kuj gjaku. Gjak i pishkit. It's pretty late. Në shumë e flet garant. Po da? Ash shumë vol po thot. Në fresh do me flet, a? Po ku është rati? Ne, për para. Qe, këne jo, këne. Të dhoma e sigurimi që ati ku i kena kamerat edhe ato. Para një me bazen, pra në. Që ta varë katë, kanë me na uda shumë. Sleep. Në ata dytë. Ahoy. Good work last night. Ahoy. Ahoy. About the fish last night. Good morning, Abazai. About the... më shpak. On shto fol. I think the ship hit it. I think the... po thot... Ani jam doko te ka rok peshkin. Not sure. Could you check again? Thanks. Qysh, ani jam peshkin, po ani jam... Oh my god, peshkin shumë i vogël. Go to the back of the ship and investigate. Shka po thot në fund atje të anijës edhe... Këshyre se qka ka atë me hetu. Okej. Që atje të me thonë ku në vinshin, a din gjakje qka në vinke. A din shumë e duan një, në pasha zëtën. A më shumë është të rëzikshme. Oh, një letër. Qka po shkru? Prit, qka po shkru? What the heck is this? I can't read it. Oshtë, zbi që ake. A peshe? Qëre? Po, po, e pash, ndurën tonë. Këtha jo anina? Ani këtha u. Që ndrejt që? Rej, se peshe, rej. Mos li vrit. E sorry. Janë dy njerës, edhe këta dy njerës, janë të kinë se të prrrr, së di. What? Qënë e rosa, qërë e rosa në ku është? Kumëj? Rosa? Po, që shota që? Po, e pash, po. Po di që ka për vjen kërë. Pa një vjani nga pas ka ardhë. Son është diçka... Asë më përgjohë është a... It ain't reading time. Banana. Po që tu une ta qita bananën që tu. Indi. Ku pe din be? Gap the box e thot the security. Që tu nuk mëjnë bërshit. Po e di, e di. Ku pe din. Kjo e pesa lezet bëjnë këta... Këta lele ka të safurët bëjnë. A për një që zdo? Farzon, jo. Kapi këta, kapi boksat. Edhe... Let me put this away. Maybe I'll keep one. Me shku mjek, po thot dhe në veç një me mojt. Restock the chef in the freezer. Në friz me shku, tash atje. Mi që në friz, shqipen. Besaj që këtu mos kod në ashtë ta ushim ose najsen që shtu. Qatë plumin, qatë gjina. Po be, kulumri. Ku ku ku. Oh! Oh! Woohoo! Shumë i përmas. Go away, hey. Çfarë lidera? Çfarë po don? A don pash ta fut shit. Veros, çurë ndor shekom. Zën çbom. Vesh pak, what? Go to the security room, call boss about tension, sea monster, aha. Me shku po thot te... Atje te dhuma sigurimit. Edhe... Me i thon bossit, se shka ka ndodh, do me thon. Mos ke pirataj. Jo, ket dishka një kryes tjetër. Të raportojmë te bossi. Hej, kep... Ej, kapitan. Kena një problem të malë. Big problem. As qire qka? Qka ka po thot, skipper. What's up, skipper? Pshu. I thash u kon një bish i uit që po da neve me na mbyt ose na me ikpi këtu. Je që sharak, po thot busi. Në që se kish na bon, ato kish na jet pa pare. Mos be, hej! Mos...
Get back to work, career fight. Këthën pun, bëthët ose ju qesë pi punës. Nuk muj, pëthët, s'po muj me besu që s'po beson kjo, pëthët. Shoot. Signal, da. Më të voti vetë, të ka do me nabo prank. Ja, a i kënë njeri tjetër. Shoot, the camera signal below. Local says devil. That's... Me shku e shipet të dhuma e sinjalit edhe me bon reset routerin. Kura ka. Si shkon kes? Ta shu ka hop që ke dira, se njerë su hop kje. X. Q. Shoot sleep. It's been. A shkoa për gjumë tash. A bë që ke plume se gjina. Merë. Merë plumin e morim atje. Ngord. Shme mord ngord me flet me ty milion. Ta është nota 3, Shqipe, nota 3, the sea lurks. Ui, pëllukundet. I'm a little disappointed from last night. Never tell me to stop my ship. Next time you're walking the plank. Anyways, keep up the great work tonight. Qure, qka po thot rëz, shefi? Notën e kalun po thot si nuk e kum pos pun të mirë me ju, po thot. Se po thot, më keni thonë me nalë anijen, unë kur se nalë anijen teme, po thot. Irën tjetër kom jo gjujt pja anijes, po thot keni me ec vetë në dejnë shpi. Po më thot mi kontrolu dhomat. Kontrolaj, rëz? Ani ku hi, na unë e bashkë këtu ku. Ajde të tjetra. Ajde kënej tash. Good. S'pa s'ka kur gjo, ha? Ha? Telefoni. Që lisë, mëre? Ku kon telefoni? Kushat të thirë, ka që vullë, pa thërë. Që tu dikune? Aha, të dhoma e sigurimit, atje. Dhe që shpi atje për njët këtu, ha? Ko ka telefon i fort. Kur na full nëjë pëmbindër. Ju kom paralemru, po thot ne, sëra nia ju i kom u fundus. Aje gote, si Titaniku. Une po bom Leonardo DiCaprio. O, shumë vun, krejt kanë me vdik. Apo ta qenë mollin e Titanikit, filmit? O, valla. Nuk muj, po thot kjo mi kalzu bosit, se pësa im qetë pi punës, po thot. Ku i ki mua që ta? Ku për divall, a ti e në frize ku marë. Ku i 3000. Grab materials, me shko me marë materialet, po thët. Nesë këna me dej, ishalla në gjenet. Ti e kom dy adimin. Jo ishalla. Jo ishalla. Që, që tu e ku marë më duke të sva në shpapen? Me një paket. Qa mundet më konë kja kërjet që përna funje e... Makeshift alarms. Mi vendos alarmat. That monster will never know. Vendosa. Edhe një qëtu. Kësherë rosë, se 100% kom më konë puna me ik tash na pja ti. A petë fshita? Hi. Nga, 100% ka mu kon puna me i kapet na piti. E në që se është puna për me i, duhet me shku të njo na pjedhomave që aty, majnë men. Apo njën? Te security. Po, vene edhe një kamirë që tu. Pejtër në. Ma vendu se. Po. A ka di shka këtu? Jo. Tha alarm. Alarmi, ajo është këtu po thot, alarmi ku ka të bon. Goto dhe alarm i dhe lobi. O, ajde Ros, eces. Es ma shpit të dhuma e alarmit. O, pa muzik. Po s'ka ardhë, o, farë të erë.
Qire komët për të oke? O, që peshk, ja pet. Për, qire qka për shkryun? Shka për thët në fund atje mbropa. A mu më shka ti mbropa, se të rren ky. Vesh pak, ta këshyri ku mujna me u fshi, mujna që tu në friz me një rëz. Apo nin? What's with these fishes? Qka më puna me këta peshit, për thët? Ku më shku the? Jo, jo, aj tha shka në fund, a më shka ti në fund. Oh, go to the back. Okej, okay, po më thot me shkon bro, pa dhe shkaj më rrës? Investigate the back of the ship. Es këtu në fund, po thot. Nga rrës, se që tu tash kur ta kësh... A, që pëtu ta. Nga, nga. Që tu kur ta qelë mi dirë, 100% ajo është jashtë. E kur ta si, duhet... Me ngojt okay. Kitë në fund atje. A, që le ty, a? Oh, tre peshi tash. Kush më na gjunë, be? Ko far peshit mirë, ko kanë mion gërë. Më sot diku shqitu për mas? Jo. O! Ik, ik! Vrapo, po thot, ik, ik, vrapo, vrapo, rus! Mas teje, mas teje! Mas teje, ec ma ik! Pasha e rap për mas e kjo i rus, valoj pu! Pasha nirën për mas teje on! Ja me se s'ko ka shumë i shpejt. Pret, on të ardh, ku është mërë? U ka blokun do këtë, son të ardh, jo. O, qa ku koka, qyra? O, sa shpeto i kikikik! Kik. O, shumë shpeto të vrapu! O, a din sa shpet ka vrapu, ta është? Qam rajsen. I can't live, he's gonna kill me. S'muj me dal, piktu se kom me myt, po thët. Ku është altia t'ja fusi për... Jam po thot shumë i merakosët për nesër po thot, shpresoj që kena me mbyt këto, që ka thonë këj komu fundu sa një. E qysh në të vedi që o që tu tash me flejt, Deran? Po s'kit, po ku kime shku, Deran e kena mbyll, flejnë po thot. S'kena qa me bon tjetër, unë s'pos me flejt, nota 4, nota jeta ose vdekja. Zgja dhe një arus, ose vdekjen ose ahoj, sailor. Që dera qelë tash? Kush është aty, pi thon? Who's there? Knock knock, who's there? Today is the day you die. Sot është dita që kene me vdek, po thot. Kush je ti që më po mua ashtu se po ta? Duhet me thirr bosen, nuk e edhe smanin që om çet pi punës. A benin? Do të me thirr bosen. Që tash bose, që tash bose, pa çka thot që. Pse po më thirrni për sa ne pa lidhje? Boss. Boss. O, a petë e një va të kanë të përtit. Dhe vanë. S'po përgjigjet, buse. Koha është t'ju kalu, po thët. Running out? Koha... Koha është t'ju kalu, po thët. Oh no, please, no, he's dead. O, e pas ka mjët buse. Oh. A, duhet, me shkëmi mora ta varka. Te, që, se gjitojnë varka. Që. Këta varka tonë është kaj koha nia për set up all the lifeboats. A dhe një kënina mas pare? Se i kana një që i pekta në rast urgent. Për shemull. Mune është me ypti kja. Katër copa, shka ti një anë unë një këni. Okay. Edhe besej që duhet me ik me këta varë katë në tash. Kuku. One, a preke? Two, three, go! They should prepare us for anything, ha? Huh? Po thot, në gjdo rast në mujna po thot me e përdur që ato. Pret, wait, I can contact for help using the radar. Muj me thyrë ndim me shku te radari, këtu mrena që ma, po? Dhe shpak, që? Shoot, it's bro, e prisht. Pa nërmalin kësi rostë, gjithë shkon është e prisht. Gotë, jo është ju ka lukua, po thot. A për një me kena mu fundu, sa? Po, I need to grab the flare gun. Duhet me marr atë armë që gjun flok as i përpjet në rast urgjence për mi thirr për ndim. Ku është ajo? Oh, sa larg u ka. A çu shka me arrati un po të pres këtu. Ani one kuku. Çka më kuaj kiç këtu më njëherë? A din me gjujt përpjet? Po. Gjuji përpjet gjuji. Ku është? Se kam.
Use the elevator to go to the rooms. Për dërë ashensorin me shku... Ah, po më thot, me shkuen një... Apo, s'ka dhe njerës këtu, ha? Që po banu i kanë. Me ashensor. A ta shyre liftin. What, qëmër? Po, s'ka njerës që po banu i kanë këtu. This is Titanic movie. Knock on the passenger's doors. Duhet me i trokit njerës dhe për mi thonë qka ik një adin. S'ko ka kërkush këtu. No, I'm here. Këtë diga my dërënd. Better down the hatch as I'm smacking this door open. Nuk kom shrit. Po më thot me e thy dërën. Break the door open, me thy dërën. Ajde. Is this all fake? Where is everyone? Ku jenë ata tjerit po thot? Që më ru i goti? O, oh, në televizor në ka dalë, unë e kreti ku mytë po thot. Këtë vruan, atash, që i ka mytë. Ju ka kalu koha, po thot. O, që sa e të arte, po ajde mo. Make, o, oh, për, mos, sen, mos prek, sen. Right to run, mos prek. Po thot, bëne një zgjedhje. Vrapo me vra... me... Këshyre me vrapu ose këshyre me luftu? Me vrapu, o... Jo. Ma, be pse e prekje me vrapu? Dike preka. Po ku me shku tash? A, ec të këto varkat! Ec ma shpet të këto varkat! Të këto varkat që është me ik. Shpet. Prekje që ta. Shpatuam! Run ending. Yes! A fituam? Fituam. Ja pa da me short after. Oh my god! Nuk e di... Shipe një loj... Ju shumë horror, ju e dini shipe se këta loja që janë me eksperiencë, nuk janë shipe horror ma spori. Mirë po janë dyqysh me e pas një eksperiencë, vetë është titulli lojës... Vetë është titulli lojës eksperiencë, që thira që e kini eksperiencë të horrorit, ama jo shumë e frikshme, mu i me thonë. Shtu që shipe, jena knosh, mu i me thonë, një loj shumë e mirë, edhe kun pas nevoj shipe për një loj si kjo, me po datis. Unë shipe shumë e pëlqej datin, shumë e pëlqej ju, në ekstrem jem fan si oqeanit. I natyrës gjithsesi, atë në kështu. Edhe, më ka pëlqy shumë, e miru, ka në ekstrem. Kështu që shipe që se dani ma shumë kësi eksperiencë, adini që ato me bo, like, comment, subscribe, e edhe miru pofshim. Miru pofshim. Ciao.